Po jo, fatkesisht, dukush më ka thonë se e ka pritur që nuk vinë, po unë e kom pritur së vinë, realisht. Nuk e kam besuar që nuk do vinë, për arsye se bëhet fjalë për buxhetin i cili përket edhe ata. Dhe më në fund, sidomos ata partitë politike, janë ata të cilët janë mazhëm agjita në momentin kur bisedohet anë për buxhetin. Është një fatkesi, unë e dëgjova edhe që ky kryetari i PVD-s, se dhe është tash i Bujanovcit, kishte qenë mbi prezencën në Prishtinë, nuk e ka patur më dosë marrë drejtonë për me pi kafe aty për jashtë. Domethënë është një mos interesim bazuar në antipati subjektive dhe personale, ose ndaj pushtetit tonë, ose ndaj me personalisht. E kështu që në këtë drejtim, kjo vetëm të regonon një herë që partitë politike nuk janë në gjendje të ndajnë çështje të cilat janë për shoqërinë, çështje të cilat janë me rëndësi të veçantë për planifikim në të anë për shoqërinë, me atë se kush është tash kryetar komunë dhe kush është për momentin kushtet lokal, është një fatkeqësi e cila nuk është ashtu vetëm prezent në luginën e Prishtinës, por është sidomos prezent në luginën e Prishtinës. Na jemi të vegjël që nuk kemi fuqina të mbajmë inate politike me njëri qetrin për qështje bazor, të sënë është baza, është budgeti jonë, me të cënë do të dakordohemi, edhe qëlimi takimit ka qenë që të dakordohemi në një drejtim të përbashkët, në nuk mujme normalisht në detaj më dakordu për asyjë se se cilë partia ka pikpamit të ndryshme në detaje, por në bazë, në parim, që ne përdojmë të qënë bugjetin e drejtim të asaj që tjetë në shërbim të popullatës, që tjetë një bugjet të cili parat i ndanë në shumë të rive, qëtetarve, dhe shërbimit ndajtëve, zësa tjetë një bugjet të cili që shka qenë të kaluar, mos tjetë efikas, mos këtë rritje, mos këtë përfshirje edhe transparentës ma gjërë, por tjetë një interes të një grupit të caktum, ashtu ka qenë të kaluar, ne përdojmë të kundrët, ne dashëm të akordomin, të besedojmë edhe do projekte të cilët janë strategjik për vendin tonë, së bashku të vendosme ato, por fatkesisht, si e thamë në herët, nuk e kanë patë arsyeshme edhe me gjithë kohë në mirim në për kafe, edhe shpërndajnë false informacione, dhe shpërndajnë edhe përqarje në shoqëri, edhe mundohen me shpif, edhe me bërat programin e vetë të cënë e kanë ata program, se sa me akto në zyrën teme, në kabinetin teme, apo në kuvend, në qovë se kisha rëndë, kishë milionë në kuvend, me punu konkret për vendin tonë. Kërkoj falje qëdetarë në mesparë, që e kemi një spektrë politik kaqë ignorant ndaj kërkesëve dhe ndaj gjyreve bazë për qytetin tonë dhe për qytetarë tonë, por kjo është fatë jo. Tash në nuk kemi shka bënë, më në fund qyteti jonë për shef, qytetarë tonë e kanë marrë vesh dhe për kuptojnë, se me kanë tamponë, si dhe mos në gjë e patëm firmosjen marveshës koalicionar të PVD PDSH, një parti, apo dy partijet e cilët vite më rallë, kanë përqarë popullat, kanë baza lokaliste, kanë përqarë familje, kanë përqarë njerës, kanë shajt me njëri tjetrin, qmos, kanë thonë njëri tjetrit tratar edhe pika, dhe tash pashpunojnë. Kjo është vetëm një indikator, ose një shenjë qartë, një dëshmi, më mjetë e thëmë së është indikator, po është dëshmi, i asaj që këto partijet politike të gjithë e kemi ditë, po kërkur se ka besu, po tash mund një të besojnë, se për dim, që kanë bashkëpunuar edhe të kaluarën me një qetrin, por në shpinë të poplit kanë të reguar të eshe jenë të përqarë me një qetrin, për në mujtën të realizohen të në interesit dhe të rëshme. Dukush agjen Bogra, dukush vetëm këtu, dukush shkollu, dukush vetëm komunën, këta e kanë pas ketë marveshje, totalisht marveshje, edhe firmosja e koalicionit të KNSH-s gjenë datën e gjejtë e të regonë pikrish këtë. Këta prapë për të kanë rajtë, se jonë edhe në
pakt norveshën koalicionar që përvendosin që është patriotizmin, ka që lartë, kënë se këta janë ata mbrojtësit e flamurit dhe kënë se këta janë ata mbrojtësit e referendumit e tjera tjera, me pas qenë të kështu, e kishmi mbrojtë vërtet flamurit, por edhe e kishmi pasën vërtet Shqipërinë e Madhe që është kanë pretendu këta gjithë me bërë. A qetri, i cili voton Vučićin, një program diskriminus, ndaj shqiptarëve të Milinës e Prishtinës, dhe tregon këshë në qetërë nënjën patriota, aty këta që shënë të enë si thujnë populli, e thotë këtë, si humbjet, këta i bojnë fitore, edhe ju, edhe ato gabimet, këta i fajsojnë të qertë, në no, si një populli caktu këtu, i cili e thotë njëjtën formë, në humbjet i bojnë fitore, pa do është me nënqru, por këta janë qësi mentaliteti, edhe janë mentalitet post-komunist. E qaj mentalitet pas ta e ka pamundësuar këtëve, psikologikisht në arë sot në komunikume mua dhe në se duke për në tamën. Dukush mund të me thonë, pove të Shqipërinë e Madhe ti, i ki kritiku tepër edhe i ki shajten tepër, edhe për këtë arsye nuk kanë ardhur, kanë më të më prejken personalisht, po ha. Unë i këmë kritiku, jo të tepër, po i këmë kritiku ekstrem direkt, dhe nuk e këmë shajtën asë këndë, dhe më dhonë qovë se ata e zonë të shajtë me, se unë i e thëmë se jeti hajduk, fa është problemi vetë, dhe nuk e këmë shajtën e konstatojë realiteti. Hajduk jo është hajduk, rëndës jo është rëndës, edhe mashtrus jo është mashtrus, unë zdi që shme e thëmë ndryshë. Form gramatike për me thonë dukujnë rëndës, unë të shme thonë nga një shtara, ma nuk është bashkë aja në pelë të anetës dhe du të shpreja. E kështu që me këtë drejtim jemi pak të dëshkrum në atë që s'ka nërë, po në bërën që të rëndonë, kjo është prapëpet për popullatën tonë, për qytetarë tonë, një dëshmi që këto partitë politike nuk i bojnë mirë këti vendi. Zdrani, ku jemi tek java buxhetit, keni pas komunikim direkt me qytetarët përmes online, përmes Facebookut, edhe diaspora ka pas të drejtë për të kyçë dhe të bëj pyetja, më thonë sa ka qenë drejtim diaspora, më qenë se kam përcjellur nuk kam pas diaspora, ka dhënë disa propozime qytetarë të ndryshme nga drejtë. Domethënë diaspora është gjithnjë aktive në drejtim të asaj që doin ta shohin të mirën në këtë vend, edhe plus pastaj jetojnë në një vend ku kanë në mënyrë të përditshme produkte konkrete, ideja konkrete të realizuara me vetë, të cilat mujtën të projektojnë në vendin tonë, kështu që në atë kontekst diaspora është gjithnjë afër, jo vetëm në takimin e promit në live në Facebook, por edhe brenda kohës edhe tani janë gjithnjë me zyrën time në kontakt edhe në furnizojnë me ideja të ndryshme. Pjesëmarrja ka qenë shumë e mirë, java buxhetit po shkon tek afundi tash. Mendojnë që është një javë buxhetit e cila ka treguar që dojmë të bëjmë edhe të përpilojmë edhe të planifikojmë buxhetin së bashku, jo vetëm vetë të përpilojmë edhe vetë të orientojmë, por edhe të marrim edhe feedbacket nga të gjithë pjesëmarrësit në shoqëri, gjithë të cilën e kena bërë. Shka duhet të bërë një diferencim është që kemi shumë ideja, të cilët janë ideja që gjithmonë është mirë, gjithmonë është mirë, por po duhet me vendosë dhe prioritetet për shkak të mundësive të cunguara aspektin financiar për të realizuar. Dhe me thonë për mua, të gjitha projektet kanë prioritet, por transfer stacionin, ujë i pishën, zhvillimi ekonomik kanë bi prioritet, se këto janë prioritetet të cilët direkt për direkt ndikojnë qytetin tonë, e pastaj ta në aspekti shëndetësies, aspekti arsimit, aspekti sportit edhe i rinjes, të gjitha kanë prioritetet, por këto kanë bi prioritetet, edhe këto investot edhe në shumë edhe kosto, po edhe kohë për t'i realizuar sa më shpejt. E kështu që du të falemëndëroj të gjithë pjesëmarrësit deri më tani, që kanë kontribuar në planifikimin e buxhetit, dhe du të kërkoj mirë kuptim për ata të cilët ndoshta nuk e kanë por vetëm mjaft të reflektuar në planifikim të buxhetit, por në kuptimin tjetër në drejtim se kryetari edhe për këtë arsye e kemi kryetarin edhe e kemi administratën komunale e cila e planifikon buxhetin i vendos prioritetet. Edhe një herë thonë, të gjitha kanë prioritetet, por disa prioritete janë mbi prioritete për arsye të nevojës e mediante që të realizohen. Kështu që tash presim në një takim me qytetarë edhe me bashkësi lokale, do të jetë në përfundim dhe pastaj do të procedojmë
edhe aspektin administrativ që të dërgojmë deri në seancë të komunal për buxhetin.